Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Natyrisht që nuk mund ta lëm anash garën Maqedonisë edhe pse kemi zgjedhjet lokale në Kosovë. Interesimi i shikuesve këtu, po dhe interesimi i atyre që shikojnë Klan Kosovën gjithanej përmes rrjeteve kabllore dhe satelitore, e ka bërë që ne të orientohemi dhe të jemi të interesuar për atë që po ndodh në Maqedoni. Natyrisht që zgjedhjet e kaluara kanë ndruar shumë çka edhe në votën shqiptare, por kanë ndruar shumë çka edhe në besimin ndaj partive politike shqiptare. Dhe aty, deri sa herën e kaluar, ka pas befasi për faktin se elektorati shqiptar ka denuar, nëse mund të themi kështu, qeverisin e keqe të sidomos dhe atë vitet dhe të fundit, qeverisin e cila i dha kuptim në ketë ndryshe nga që është pritur. Me gjitha të, koalicioni i arritur ishte sa i befasueshëm, aq edhe i pakuptim. Po si do të qoftë në kuptimin e asaj që është bërë, do me thënë për shkak të natyres se edhe në gjarjeve në Maqedoni, befasia ka ardhë në zgjedhjet lokale. Koalicionet parazgjedhore për herë të parë janë në Maqedoninë, po themi kështu, prej si është krijuar. Koalicionit të cilat realisht e orientojnë votën shqiptare mbrenda një koncepti, po themi kështu, qytetar e jo nacional. Dhe para se të bisedojmë për këtë çështje, dhe a është befasi BDI-a, një parti me premisa nacionaliste e krijuar pas luftës së Maqedonisë, që të bashkohet në një rrëfim për Maqedoninë me atë partinë e Zajevit. Mund ndodhë gjithë shka, por historitë në gjithë botën të rëgojnë se janë të pakta partit nacionalistët të cilat ikin në një drejtim qytetar. A është mira po keq, do të thonë sante mëzafiret e këti emisioni, Gjelal Neziri, Gjelal Mirse Erdhe, Qashif Bakiu, Qashif Mirse Erdhe, miku jem në Ribegjeti, Mirse Erdhe, besoj që sante zjarë që. Zjarë do jesh. Dhe kolegu im Arben Ratkuceri, Arben Miserdhe. Dhe pse në kohët e fundit je gjysë-gjysë, edhe andej edhe kënej. Atëherë, po i ndëgjojmë deklaratat nga regjia, ma bëjnë më gati se Arber Ademi i BDI-s, Amir Lezi i Levizja Besa, Bekim Fazliu PDSH dhe Naim Bajrami Alianca Shqiptare, ishin në debatë. Kolegët e mi kanë përcjellur ata, por me gjitha të rikujtojmë qëfar kanë deklaruar ata. Të gjitha të arriturat e shqiptarëve në Maqedoni, mbajnë vullën e Ali Ahmetit, mbajnë vullën e BDI-s. Prandaj, të gjitha këto shpifje, të gjitha këto degradime, ta quajmë, cilët po i bëhen rreth koalicionimeve, eventualet, mundshme, Bashkimi Demokratik për Integrim me parti tjera politike janë në funksion të minimizimit të gjitha atyre të arriturat të cilët sot shqiptarët i kanë Maqedoni. Mos të harrojmë se shqiptarët sot i kanë dy universitete publike, një në Shkup tash. Ta kujtojmë pak të kaluarën në vitin 1994 ku për hapjen e një universiteti në gjuhën shqipe u dashtë të derdhet edhe gjak. Po i referohen universitetit të Tovës. Po, universitetit të Tovës. Mësa para dy viteve. Në kryeqendrën e Maqedonisë, pra në Shkupin Dardan, ne kemi universitetin e dytë publik për shqiptarët. Kemi përparuar, kemi bërë progres të hatashëm në arsimin si përruar. Deri para ca muajve, po kjo BDI e cila sot hiqet si reformatore dhe po merë pjesë në një qeveri reformatore, ishe në atë pjesë asaj qeverisë destruktive me Nikola Gruevskin 4 vite në pushtet. Edhe kur kryeministri tanishëm i cili lavdëron këta kandidat për kryetar komuna është të cilat janë në BDI, deri dje i thirë të kriminel, partine zotri Arber Ademit, i cili më duhet të themë se është një ndër politikanët e rinë këtë parti, mirë por po të shofim nominimet për kryetar komuna, është janë njerës të cilat dalin për herë të tretë apo për të katër. Zotri Zaif më shumë mjeshtri arinë që
të dalë kisë e kinsë është një reformator, një njeri i cili ndoshta ka dhe halin e shqiptarve, mirë po me mjeshtrin më të madhe po futet edhe në kampin elektoral shqiptar dhe po mundohet që të merë ata votat e shqiptarve. E din shumë mirë sa shumë vajton të BDI-a në Çajir kur Zoti Zaev dhe partia e ti mori vota, ndërsa sot kur ju duhen votat e Zoti Zaev që pretendojnë se do të fitojnë komunën e Çajirit edhe pse janë në humbje të thellë ndaj lëvizjes Besa. Po ju do bënit me Gruevskin? Asnjëherë. Zjadin Sela dhe Alianca për Shqiptarët janë një kafshat që nuk ka përdijen let as nga Zaevi, as nga Gruevski. Nuk e kemi lejuar vetën që të bëhemi pjesë e pazareve të VMR-s dhe LSDM-s. Kjo është politikë e shumë e qartë, transparente dhe në interes të popullit shqiptar. Nga kjo politikë ne nuk do të lëvizim asnjëherë. Ju e shihni, nuk është e rastishme kjo se në psikologji zakonisht njerëzit e urejnë ato që më herët e kanë dashur. E keni parasysh. Dhe jo rastisht, shumica eksponentë të lëvizjes Besa më herët kanë qenë BDI dhe kanë qenë në koalicion edhe me Zaevin edhe me VMR-n. E kanë të ditur se si funksionojnë gjërat. Tani, kur e shikni se një parti koalicionon publikisht me LSDM-n, tjetra përflitet, nuk kam argumente, nuk kam thuaje dëshmi, po përflitet se paska një koalicion të fshekt, thuaje, me VMR-n, atër e shikni qartë se kush ka një koalicion me popullin shqiptar. Çfarë kërkojnë shqiptarët? E para shqiptarët gjatë menaxhimit të komunave, fatkeqësisht shumicën ndërmuese të komunave i ka menaxhuar deri tani BDI-a, lagjet, vendbanimet, qytetet shqiptare u shëndruan në gërmadha deponish. Çfarë do të thotë kjo? Se çdo qytet apo çdo vendbanim i shqiptarëve i ka deponit aty dhe helmojnë popullat. Domethënë është papastërti e madhe, deponit janë nëpër qytetet, nëpër lagjet, fshatrat tona, infrastruktura është totalisht e ndërmuar, mungojnë kushtet elementare të infrastrukturës, kanë probleme shqiptarët Maqedoni me punizimin me ujë për pije. Është ironia në Maqedoni se shqiptarët në vendbanimet e tyre burimet i kanë aty pra. Dhe me thënë, burimet janë në bëllok. Gjithë Kumanova ka dy penda për ujë, komuna e Likovës nuk ka ujë për pije, është ironike. Ujën e Likovës e shfrizon Kumanova dhe vendbanimet tjera. Shari, buron, dhe me thënë, gjitha ato burime për ujë, Tetova, Gostivari, balafaqohen me probleme të sigurimit të ujit përpish. Mirë, kjo është një diskurs i përzirë, po themi kështu, edhe për kanalizimet, edhe për ujin e pijes, edhe për patriotizmin, edhe për koalicionet, edhe për marrëdhëniet me Maqedonasit, gjithçka mbrenda, po më kujton Kosovën në viteve pas luftës. Doko, ma thuj, si e shikon Maqedoninë tënde dhe shqiptarët nga këndi Kosovës me qetësinë tënde, por edhe po t'isha atje, si do t'dukej? Një tronditje politike ndodhi para disa muajsh, pa gjymtim politik partisë që qeverisë të shatë më dite si shbëdia, por, prishja e koalicionit të gjatë që pat me VMR-n i ka dhënë pak mundësi të rikoperojë si pas mendimit tim. Një fat tjetër është për këtë parti që partit tjera oponente nuk bën një koalicion para zgjedhor. Në të kundën dhe këshin mundur. Risi i re që shofun është një koalicion që e thate dhe ju, jo e shkruar, jo e bërë publik, po me sa duket vetë prezenca fizike, zotit Zaev, sa po e tha sot zoti Ali Ahmeti në të bimën e ti se votat e BDI-s duhet i takojnë për qytetin e Shkupit. LSDM, po, për qytetin e Shkupit. Çfarë do sjell kjo? Mund të ndodhë që të ketë edhe efekte të kundërta. Shqiptarët që ka thonë edhe Robert Elzien të paparashikueshëm, edhe mund të ketë paparashikim. Ma jap një parashikim, doko? Parashikimi im është kështu. Zbritja e liderve... Jo, pyetja ime, ka do të shkojnë votat e BDI-s për faktin se është thirrur një koalicion me LSDV? Unë nuk besoj që në rundin e parë do votojnë elektorati shqiptar kandidatet Maqedon ose Anasjetës, shumë pak. Nuk shof votim masiv. Shumë pak dhe jesa jo. Ma pak se sa ka qenë në zgjedhjet e parlamentare, si pas përdimit. Mirë,
kthemi prap, atëherë, Gjelal, si e she Shkupin pa kandidatin e BDI-s, edhe pse në këtë moment i është dashë BDI-s që ta zënë t'i ndimoj, ose të provoj t'i ndimoj lësët e mësë që të fitojnë në rundin e parë, duke i marë parasysh votat të cilat i kanë pas VMRO dhe në zgjedhjet e përgjithshme, bashkë me lësët e mësë. Po më duket se gjithë kandidatat, gjithë partitë shqiptare që nxjerrin kandidat për qytetin e Shkupit, i nxjerrin kështu vetëm sa për të nxjerrë. Nuk kanë as një gjasë minimale që të fitojnë zgjedhjet. Te partitë politike shqiptare nuk ka profilizuar as figurash politike që do të tërhiqnin vota edhe nga bashkësia etnike maqedonase. Ne jemi mbyllur në ato guacat tona etnike, e kemi atë terenin tonë politik etnik në Maqedoni, dhe nga aty, aty zhvillohet e lufta e ashpër midis partive politike. Ndërkohë që nga zgjedhjet e kaluara, LSM-ja sikur u aprishi këto matematika që janë në kuadrat të terenit etnik politik, dhe sikur se imponoi disa rregulla tjera, tani kemi edhe një tentim për transformim të VMRO DPMNE-s nga një parti nacionaliste në një të gjathë të qytetare, a, që nënkupton... Për faktë zë mori një nën kryetar shqiptar. Shqiptar, po. Që kandidon nën kryetar shqiptar për Shkupin. Kjo është efekti, ndoshta i zgjedhjeve të përgjithshme, besoj. Fundit, po. Pa. Dhe ndërkohë që këtë transformim asë si ta bëjnë partit shqiptare. Vota është votë, pa marë parasysh a vjen nga shqiptarët etnik, nga maqedonasit etnik, nga romët e kështu me radhë. Pra, transformimi i partive politike shqiptare do të duhet të ndodhë me njëherë pas zgjedhjeve të fundit parlamentare, nga shkaku se u pa disponimi se nuk e kanë më tabu ose nuk e kanë më problem një shqiptar etnik të votoj një parti politike që nuk është etnike, që është qytetare, si që ishte LSM-ja, s'pa ku ashtu proklamohet. Tani kemi edhe një parti tjetër që është qytetare, pra e gjatha maqedonase, që quhet tash, dëshiron quhet e gjatha qytetare. Ndërkohë që pyetja juaj lidhur me atë se pse nuk kandidon, mendoj se është në rregull që nuk kandidoj. Pasi marrveshja që është bërë me LSM-n, mendoj se është në kuadër të një marrveshje që u konvenon të dyja palëve. Pra i konvenon edhe BDI-s. Po, sa rolin që vota nominale është problem dhe në vota nominale kur i orientohet dikë një herë. Shumë shtirë kthehet, se besueshmëria bëhet problematike pastaj, se kjo do i nxjerr shumë probleme BDI-s. Mendoj se ka një lloj marrveshje për ekonomizim. E kuptoj rundin e dytë, e kuptoj rundin e dytë. Për rundin e parë, s'paku, e ki një orientim për të arritur votën tënde, se cila parti normale e bën një veprim tillë. Zgjedhjet lokale japin një mundësi që të evitohet ai rrezik. Shkaku se kemi listën e këshilltarëve komunal, ku votohet partia dhe kandidatin për kryetar komune, ku votohet më tepër kandidati si personalitet sa partia. Në zgjedhjet e vitit 2009, nëse nuk gaboj, kishim zgjedhje përbashkëta lokale dhe presidenciale. Në fakt kishim rezultatet ndryshme për partit, për listat e këshilltarëve të partive politike, pra qëtë rezultat në një komunë, qëtë rezultat për kryetar komunësh, qëtë rezultat për kryetar shteti. Pra, votuesi nuk voton njëjtë, për kandidat nuk voton njëjtë. Kemi një përvoj të keqe Gjelal për arsye se vota në Maqedoni, përveç që ka qenë manipuluar, ka qenë edhe kontroluar, dhe nuk është bashkështu, se me gjitha të ka pas një fair play negativën mes partive politike VMRO-s dhe BDI-s për, nëse mund të them keq përdorim, nëse se them vjedhen keq përdorim në votës. Mirë, që ashtë si e shetit, pas taj këthejmë? Unë besoj se partit politike po bëjnë matematikat në bas të zgjedhjeve të kaluara, një diçka që është shumë e gabueshme, dhe duke u nisur nga i fakt, tentojnë të rikuperojnë, tentojnë të përmirësojnë imazh, tentojnë të rrisin vota e kështu me radhë.
Ajo cila është më e përfolur, sa për djeni do të thotë shikuesit Kosovar, nuk është nga sot, por është do të thotë që dy javë që është paraqitur nga vetë Kryeministri Zaev koalicioni me BDI-n, apo më saktë se kandidati i BDI-s për komunën e Çajirit është edhe kandidati i LSDM-s, të paktën në televizionin Telma e pa deklaruar. Mënyra si voton votuesi shqiptar, tashmë ne e bëjmë një analizë do të thotë që tradicionalisht se si ka vepruar, respektivisht më saktë se si është ndikuar mbi votuesin shqiptar që të orientohet. Unë mendoj se kjo është e gabueshme nga fakti se në zgjedhjet e kaluara pati një rrjedhje të votave të shqiptarëve që kalojnë nga LSDM-ja dhe LSDM-ja në rastin konkret po bën matematikën me pikërisht do të thotë me votat që i patin komunat shqiptare nga votuesi shqiptar, që nuk është garant se do të jenë në këto zgjedhje nga vetë fakti se ajo ishte vot kundër qeverisë së kaluar. Dhe duke pas parasysh se tash kemi gërshetim të një pjesë të qeverisë kaluar dhe kësaj qeverisë dhe të opozitës së atëhershme, do thotë tu mund të lidh një pikë pyetje e madhe. Por gjithë e harrojmë një diçka që është shumë e rëndësishme në këtë rast se si do votojë votuesi shqiptar në Shkup. Harrojmë faktin se midis VMRO DPMNE-s apo kryetarëve të komunave që në shumicën e rasteve kryetarëve të komunave jo të qytet kryetarit aktual të qytetit Shkupit dhe komunave të tjera sepse kemi në qytetin e Shkupit do të thotë dy shkallëshe janë krijuar ato raportet nga e kaluara qoftë me sferën e biznesit, qoftë me pjesëtarë të partive politike, funksionar, të cilët kanë pas marrëdhënie qoftë votave, qoftë bizneseve e kështu me radhë dhe vështirë do të thotë që në paketë të kontrollohet dhe të çohen ata vota tek njëri kandidat apo ke kandidati tjetër. Mendoj se edhe një element shumë i rëndësishëm që është tregues shumë i qartë është se votuesi shqiptar është vendisuar në një masë shumë të lartë dhe ato mund ta shihni se partitë politike vendisim. Vendisim e nënkuptoi atë se nuk është më turm. Nuk jemi si në zgjedhjet e kaluara kur shqiptarët mban njëra parti politike një tubim hop dhe të mi shqiptar, mban tjetra, shifni tash kemi nga 3-400 vetë do të thotë në për qytete. Asnjë parti politike nuk ka provuar dal në të hapur të mbledh qytetarët apo përkrahësit e tyre. Çfarë tregon kjo? Shtabet e partive politike janë të shprasta. Shqiptarët më nuk shkojnë të thejnë shtabe. Shqiptarët më nuk zirën ndërmjet tyre. Sot në vend të politikanit e kemi shqiptarin që është bërë politikan i cili të 4 kandidatëve apo të 5 kandidatëve u thotë okay, për ty jam. Dhe kjo mund të prodhoj një rezultat që do jetë shumë i paparashikushëm. Shumë i paparashikushëm kuptimin shumë i paprishëm. Në pjesën e dytë do ju tregoj rezultatet e matjes së fundit, se 5 ditëve më herët do ishini se çfarë janë. Arben, si e shë Shkupin dhe si e shef votën e BDI-s për faktin se në një farë mënyre nuk e ka bërë koalicionin publik, por koalicionin e thashe thëmëve që duhet të orientohet vota ka LSDM-ja? Dhe po. Si do tjetë, apo si e shef të djathën ose VMRO-n nga e djatha nacionaliste në djathë qytetare? Këto jenë dy elementet dhe pse kemi kështu shpërndarin e votës shqiptare? Realisht BDI-a koalicionin që bëri në Shkup është e ndjeki inercionin e qytetarëve të paka shumë prej zgjedhjeve të kaluara të para 3 muajve. Vazhdon lidhja socialdemokrate e Maqedonisë të jetë ndoshta edhe më fort se BDI-a në Shkup, sidomos në disa lagje apo fshatra që do kisha qenë që kanë qenë problematike. Votuesi shqiptar, po. Te votuesi shqiptar gjithnjë e kam fjalën dhe në far forme e ndjeki inercionin si duket të sondazheve të mëhershme po të sondazheve të fundit. Dhe kalkulimet e Bashkimit Demokratik për Integrim janë sipas gjitha gjallësave më shumë janë për 3 pjesë ose 3 pjesë urbane ose kryesore të komunave shqiptare të Maqedonisë, siç është Tetova, Gosivari dhe komuna Çajirit, ku definitivisht në këto 3 qytete do të vendos votuesi maqedonas. Dhe pritet që
votat, sipas kalkulimeve tyre, vota e Lidhjes Socialdemokratëve të Maqedonisë të jetë vendimtare në balotazhin mes dy kandidatëve shqiptar, sepse një është e sigurt, sepse nuk thuhet publikisht, gjitha tre partitë tjera opozitare, cili do kandidati tyre që do të del në randin e dytë, do ketë koalicion. A do të jetë publik ajo? Lëvizja Besa dhe Alianca paraprakisht edhe e kanë deklaruar që ku shkon në randin e dytë do ta mbështesin njëra tjetrën. Dhe ka qenë e detyruar një farë forme që të bën koalicion me Lidhjen Socialdemokratëve të Maqedonisë, sepse tendencat e rënjes e tregojnë edhe sondazhet e fundit, madje ato më të besueshme vazhdon në Bashkimin Demokratik për Integrim. Mirë, se do bjen Bashkimi Demokratik ato që gati që është sigurt, por si është e mundur koketimi i BDI-s me, po themi, me atë pjesën islame, pak më radikale, nunin, lesë dhe meja ka një mardhanje posaqme, me të pse ka ndodhë kjo? Pse është një vloj mirë, është e votash, po me gjitha të ka një do me thonë, qarje madhe edhe ideologike, edhe duke dhe pak optim. Koketim, gjitha partit politike në Maqedoninë në përgjithsi kanë koketu me formacionet e ndryshme, një farforme që kanë qenë të pa organizuara, do kësha thonë, që kanë pas një farë nuance fetare. Ndërsa, për këtë që e thonin, nuk e kemi të ndëgjumë realisht, nuk e di kolekt, mirë po, Bashkimi Demokratik një farë forme i ka mobilizu të gjitha forcat e mundshëm dhe me gjithë bënd koalicion, vetëm që të pak të ntaruj rezultatin e zgjedhjeve të fundit parlamentare që doli e para. Sepse, që është e vërteta, këtë zgjedhje shumë interesante, përmend edhe ti, për herë të parë, një lider Maqedonas është i detyruar që të shkonë të bënë fushat për kandidat shqiptar të Bashkimit Demokratik për Integrim. Pra dhe ata janë vetë disu se pa votat Maqedonas është e pa mundën që të fitojnë në qytetet kryesore të Maqedonisë. Dhe këtë kjo situatë ka sjellë një paqartësi shumë të madhe, në të cilën ka ndiku edhe partia VMRO, DPMNE, e cila për herë të parë, edhe shumë interesant, të ne fare nuk debatohet, ka një standard të ri. Qyteti Shkupit, si nivel i dytë, i veçeverëgjisjes lokale, cila përmbledh gjitha komuna shqiptare, ajo parti ka propozu në nënkryetar shqiptar, që s'ka pas, do këtët edhe nuk ekziston si post, dhe të shosh billboardet në për Shkup i ketë dy kandidat, do të thotë Koce Trajanoj, i VMRO dhe ky kandidat i shqiptar, një profesor të cilin nuk e njohmi. Dhe kjo është një standard i ri, pa u fut në kualitetet, në qëllimet, në tjerë. Në ndërko, Lidhja Socialdemokratëve e Maqedonisë, duke se nuk është e gatshëm të ofron një zëvendës kryetar, ajo është më shumë post simbolik, zotë Agjio, dhe për si të thush edhe për shikuesit e televizionit Kosovës, sepse një farë forme i jepet ajo Shkupi si krye qendër. Dhe dhe është një loj bremje ndërgjegjes nga ajo që ka ndonë, dhe ja po kremi në një parti qytetare. Nuk e problem, se të Shqiptarët e Maqedonisë ka 3 vite, e kemi diskutu në studien e juaj, është diskutu gjithë gjatë një farforme, ka edhe grindjet mes neve, atje poshtë kanë qenë, se cili Maqedonë është më i mirë. Do të kjo pjesë dhe kjo pjesë, do të duke i lanë fare problemet tonë, edhe duke mos e shfrytzu kontestin e fundit. Fajtorin të Maqedonasit, po asë njerë, duke mos u marrë me vetën. Po nuk e di... E thonë e bardim në fajnë të dikush tjetër, pa e bit... A e përcjove edhe misionin, besoj ke përcjove edhe misionin e sotit, gjitho gjahë hidhe vazhdojt me trendin t'i dhe t'fajnë në paljen tjetër, sepse i kemi si kujdestarë. Në mëndonë, gjitho gjahë për dështimet tona në brenda shoqënisë shqiptare, ne atje veprojmë i kemi Maqedonasit kujdestarë. Një pytje të abëjsh gjithë kryet kandidatve për kryetarë, ose që kanë qenë kryetarë të qyteteve, si nështë pjeseve urbane në Maqedoni, se sa e kanë përqindjen e mbledheve tatime, sa e kanë përqindjen e mbledhë fakturave të ujtë, sa e kanë përqindje tjera, është qesharak edhe është e tërshme. U biseduve që pak për ekologi, vetëm një shembul konkret. Ka 15 vite shqiptarët e Maqedonisë që menagjojnë Ministrinë e Ekologjisë, që ka dhe shumë pare, përshkak donacionet të huja, deponi dhe probleme ekologjikë vetëm qytetet shqiptare. Edhe problem shumë serios. Të fillosh prej Tetovës derin Struk. Mirë, tash kemi një problem për cilin ndoshta jemi gjithë vetëdijshëm. Ajo që ka lindur në vitin 2001, si duket, është në rrugë të mirë të shpërbot.
kjo është përbërje, në një farë mënyrë i takon pak a shumë zotit Talia Ahmeti, për arsye se nuk ka mundur të arrijë homogjenitetin e votës shqiptare, përkundrazi, ka vendosë që një pjesë ta shkrijë në koalicionet ndryshme. A ke pritur dogo këtë? Tani, kur dalim nga emisioni, fansat e mi dhe thujnë të lumë se mbrojtë e partin, ti dhe thujnë që e shajte. Kështu në kam dhënë dita bore. Unë nuk parashikoj kështu. Për shkak se. Dëmtimi i madh që i ndodhi faktorit shqiptar, po maj dëmtor doli bashkimi demokratik për integrim. Ju dha një shansë, dhe si pas me je, është në rrugë të mbarë, për të mbrojtur tre nga shumë qytetet mëdha, ku e jo qeverisë. Ku? Si pas parashikimi ti, bashkimi demokratik dhe fitoje Gostivarin dhe Tetovën, me ndimin edhe pakicës Maqedone në balotash. Sa i përket Strugës ose të Shairit, mund të ndodhen të papritura. Kjo është parashikimi. Mos unifikë... Të e papritur nuk mjafton. Jo, Struga nuk është e papritur, se nuk e ka... Ta vazhdoj vetëm shkurt me difje, po parashikojmë ne. Mos unifikimi dhe mos bërja e një koalicioni parazgjedhor, të dytë partive tjera, shqiptare, po themi, mos dalje tire me një listë përbashkët, ja mundëson edhe më të tje që bashkimi që BD-ja të qeverisi pas meje. Partit e vogla, ndërma kryesorët për tire Besa, që përpiqet të sfidoje, BD, nuk dhe këtë të letë, si pas mendimi tim, se nëse kryot avantash në rundin e parë, mes kandidatëve të BD-së dhe të Besës, eksperienca në teren ka të treguar që njerëzit lidhen me fituesin më shumë. Qofsha i gabuar për këtë. Për jashtuar që Besa mund të sfidoj një ose dy komuna dhe e mira diçka është e Besa në këta. Du të ipët rasti se e proklamon dhe me ngull me kërkon një model qeverisje. Edhe unë mendoj që është mirë të aprovoje. Të paktën e dy komuna. Mirë. Atëherë une... Jam i qartë. Jam i qartë që BD-ja nuk ka dalë dëmtuar. Se di sondazhet duat çka thonë. Por unë parash. Po shkojmë me reklamat dhe kthehemi me sondazhet. Okej, pjesën e dytë edhe pastaj komentojmë bashkë. Atëherë, kthehemi në studio për treguar se si është situata sot në teren. Të papërcaktuar janë 19.5%. 35.7% është VMRO, 27.2% është LSDM, 8% është BDI dhe 5.4% është Besa. Dhe tash, kush mendoni se fiton, kur ju bëhet pyetja qytetarëve, është VMRO 30.6%, LSDM 24.5%, BDI 10% dhe Besa 5.2% dhe Seladini 2.8% ose 3%. Dhe këtu janë paka shumë pikat të cilat mendojnë qytetarët se kjo është e fundit, kush mendoni se do të fitonë? Kjo dhe me thonë nuk është votë se si është, ajo që ishte votë e sakt ishte me parshmja. Për japit disa statistika tjera, 100 ditë të qeverisës në Macedoni, 28% nuk janë të kënaqur, 20% janë të kënaqur të Macedonasë. Të shqiptarët, 70.6% janë të kënaqur dhe 13.3% të pakënaqur. 70 të kënaqur? 70 të kënaqur. Qëfar kur gjësë kanë do të ndryshimi? 13.3% të pakënaqur. Fenomen, e? Parashikur. Nëse po deshet se si do të votoshin lideret në këtë moment, Alia Meti kanë 24.2, Selajdini ka 16.6, Kasami 8.3 dhe Menduin 1.7. Zjatini. Po, Zjatin Sela. Dhe kjo tregon për një ramje drastike të Alia Metit. Pse në drastike 24 është? Po, është 24. Po, disa ka qenë 67, ka qenë Alia Meti. Të tjerët ku janë të tjerët mrapa ti?
16, Zjadini është 16.7. Këto të bashkuar së një trup nuk e mri. Mirë, mirë, ishen zgjedhje, në regullë është. Ore, u kam marrë pëse, dhe gjëmë, këtë halin maj matë që kemi diskutuar shumë edhe që ti... A ti kryjt gjitha? Po. Se tani interpretojmë. Ka disa tjera për çështjen e gjuhës, që ndoshtja nuk ju interesojnë, s'di sa ju interesojnë njerëzve, për çështjen me marrëveshjes me Bullgarinë, 50% janë të paknaqur, 36% janë 36.8 janë për të kënaqur, kurse dikun rreth 13.2 janë të papërcaktuar. Pastaj të gjuha e kemi 60% janë kundër, 22% janë pro, të tjerët janë të papërcaktuar për çështjen e gjuhës. Dhe ke nëse zgjedhjet do mbahen sot, VMRO-ja do të ketë 36%, LSDM-ja 29, do me thanë 30%, BDI 7.2, BESA 5, 4.4, Alianca dhe 2% Partia Shqiptare. Paka shumë... I kujtë të sondazhi, dhe të gjimë? Të sondazhi është joni. Pa. Dhe nëse do një edhe shkupin, unë e vetëm një pjesë të këtyre. Nëse do një edhe shkupin, dy kandidatet cilët me gjitha të vota shqiptare në rundin e dyte për caktan fitusin, edhepse nëse kandidati i Tazami VMRO-s, Nikola Gruevski, ka shumë pak vota shqiptare, kandidati i shkupit, Ilisa Dëmas, i VMRO-s, ka dalim serios me vota shqiptare, gati 13.3 të vota shqiptare, janë për kandidatin e VMRO-s, kurse për kandidatin e LSDM-s ka ma shumë. Do me thanë, janë dikun rrëth 21%. Paka shumë, ju mundova të ju jep një pasyr të asaj të sëndajit i cilë është bërë vëdëm një avë pare si kanë filluar zgjedhjet. E kemi bërë edhe një tjetër, rezultatet janë për këtë tjetër nuk e kemi nuk i japim, por paka shumë, kjo është rezultati për cilin sot mund deklarohen qytetarët e, ose janë të deklaruar qytetarët e Maqedonisë. Qelio, një koment. Për duken se janë rezultate të reale dhe që mund të priten që të konfirmohen zgjedhje, e që të unë është si dilemë, është raporti midis VMRO-s dhe LSDM-s. 37 me 27, pra ishte anketa, ato rezultatet në që i kumtoj pra të para që ishin 37-27. Jo, vetëm pytja është ndryshe. Unë ju dhash kjo e fundit, është rezultati 35. Nëse veç në pjesën Macedone... Kjo është i fundit është 36-29, nëse sot në bajnë... 36-29, kjo është i fundit. Kurse ajo ishte vetëm të pjesa Macedone. Pa, të pjesa Macedone. Po, mendoj se janë të realta. Mirë, po, ajo që edhe të Partitë Shqiptare unë pres një rritje të votave të BDI-së në krasi me tjerat, jo si sa rejtin ka pas më herët. Besa pres që të ketë një rënje në këto zgjedhje, nërko që një rritje mund të ketë edhe Alianca për Shqiptarët. Po është shumë afër Besës. Te partitë politike e Maqedonisë, unë sërish të pres që të ketë një rezultat të ngushtë, me gjasë që desë dhe mëja të ketë një e përsi të vogël. Dalimi është 6 pikë. Këtu, pra, e sho që është 6 pikë, mirë po nëse merë një plus minus 3% të margjina gabimit. Dalimi është 1.5 margjina gabimit. 1.5. Pa.
që mendoj se këtu mund të ketë ndonjë lëvizje tepër të vogël të mendon nëse shikojni votat maqedonase edhe shikojni votat shqiptare, se votat maqedonase dallimi i VMRO-s me LSDM-s është më i madh. Jo, e kam fjalën kur janë në gjithë Maqedoninë është e kam fjalën te përgjithësia sërish me votat e shqiptarëve. Jo, e kisha te votat e maqedonasëve për shkak se për 10 vite sikurse u kultivuaj votues klientelist te maqedonasit. Te shqiptarët nuk është ai fenomen aq i pranishëm. Dhe tani atë që e bëri LSDM-ja para zgjedhjeve ishte në të një metode e parë që provonte dhe zbatonte VMRO-ja më pa, ishte rritja e rrogës minimale, që në fakt ka prekur me këtë llogaritje që janë afër 100.000 vota, rritja e pensioneve, kishte edhe disa heqja e taksës radiodifuzive, kishte disa masa populiste parazgjedhore që i ndërmori LSDM-ja, e që në fakt e zgjoj ose aktivizoj atë votë klienteliste. Nuk ka të boku politikë Maqedonas, nuk ka dhe aqë ideologi, nuk ka dhe aqë votë për shkak të një programi caktuar politikë, se sa ka votë, se sa qëfar benefiti ka konkret nga shteti dhe konkret nga pushteti. Pa, kush është pushtet, është shtet atje në Maqedoni. Mirë. Dhe unë mendoj se këto hapa, këto vendimit LSDM-s do t'i sjellin një epërsi të vogël në raport. Përko që pres... Jo, se një gjë do të ndodhë, që vota Maqedona se është provë më rozë bëjë sigurët, është një dalim bile në gati 7.6 pik të Maqedonasit. VMRO, LSDM. 7.6. Veç të vota Maqedonasit. Të qytetarët e Maqedonisë është 35.6 me 30. Po, do të kësha plotësu këta zëtë ja gjithë se kemi një këto dy ditë e fundit par dje një vendim shumë interesant në Maqedoni për rastin Mostra. Dhe gjithande sidomos të pjesa Maqedone, analisave komentohet si tentimi Zotit Zaev që të afrohet edhe më tutje tek shqiptarët, tek vota shqiptare për të bërë një balans me votën e VMRO-s, se partitë kanë sondazhet pak a shumë e din ku janë. Se ishte i papritur që prokuroria do të të tërhiq dy javë para zgjedhjeve të tërhiq lëndën për ata rastin e famshëm të Mostrës ku 5 shqiptarë janë të dënuar me burgim përjetshëm. Të gjitha komentet pra shkojnë atë vi se duket se diferenca mes dy partive kryesore maqedone tjetë gogja në pjesën Maqedone. Mirë po i futë edhe analiza edhe hulumtimet që janë bënë shkup jaftë e fundit, tek ne më serios dhe amiret IRI, Instituti Republikan Amerikan, edhe ajo, nëzërë një diferencë prej një pik mes VMRO-s dhe Lidhës Qelë Demokratike të Maqedonis, po me votat e shqiptarve, do thotë mbërjet. Ndërsa, tek shqiptarët, BDI-ja vazhdojnë tjetë e para, po me ramje në krasim me zgjedhjet e kalume, alianca ka ngritje, alianca ka ngritje. Ka dhe BDI-ja ngritje, në krasim me zgjedhjet e kaluara. Nëse matën votat e këshiltarve, sepse edhe në këto zgjedhje lokale do të mirët në bazë votave të këshiltarve. Realisht, jo kush do të kandidonë, se pasaj kufidon pazarlëqe tjera. E ngritje ka alianca për shqiptarë e Zotit Sela, në ndërko ishte habit shumë që ka kalu edhe levizje në Besa. Po ka një arsye, do kësha thamë pëse pëndohë kjo televizja Besa, po dhe të bëdi. Në këto dy parti, si nëmës në levizje në Besa, ka një përqare shumë të madhe interesant në bazën e tyne në Shkup. Edhe ajo ka shkaktu një farë levizje gogjat e votusi i asaj levizje dhe një farë formë është ofru gogjat ka lida së qërë demokratu e Maqedonisë. Me gjitha të, te lidert, ki Alia Metin të vetëm dhe tre lider tjerë bashkë kanë 26%, Alia Metin 24%, të partit pëndohë diçka tjetër, që partit realisht, Alia Meti në votat e përgjithshme është 7.2%, kurse Alianca gati vetëm 2.4% ose 2.6% është nuk poj është mrapa BDI-së. Po kjo është cikli 3 ose i 4 zgjedhor që do të mbatë me 15, që BDI-ja një farforme në raport me votën opozitare ka më pak.
do të thot vota e partive ato që e tha dhe Nuriu më herët, për shkak të përqarjes, për shkak të mos koncentrimit të votës së opozitës, Bashkimi Demokratik për Integrim vazhdon të rangohet pozitivitet të parë. Jo, të them, nëse tre liderët janë ato të cilët parafërsisht janë të barabartë me Alia Ahmetin, tri partit politike shqiptare janë për gati 4 pikë më shumë se sa BDI. Tri partit janë Besa, Partia Demokratike Shqiptare dhe Alianca vetëm dy rreshta. Bashkimi Demokratik për Integrim është shumë parti interesante, funksionon mbas liderit, po nuk e ka liderin. Zotin Ahmeti bjen si thush si kulla prej letrave. Në BDI janë të informuar gjithë ndodhi fenomeni më interesant në zgjedhjet e kaluara. Gjysma e partisë më shumë luftonin për lidhen social-demokratët të Maqedonisë sesa për partinë e tyre. Po po ndodhet tash. Edhe tash. Po kurdra. Për mënyrën se si voton votuesi maqedon, ndoshta mund të flas pak më me kompetencë këtu, me qenë se unë vi nga qyteti Ohrit dhe vi nga një mes ku jam i rrethuar, do të thotë, me qytetarën e Maqedonisë. M'habit, do të thotë, dallimi ndërmjet, sepse unë po e bëj edhe atë analizën reale. Votuesi Maqedonisë, sidomos në zgjedhje lokale, është shumë klientelist. Për shkak se, vetëm merr një zgjedhjet e fundit, dallimi në zgjedhjet e fundit, në nivel qendror ka qenë 11%, ndërmjet VMRO-DPMNE-s dhe LSDM-s, ndërsa VMRO-DPMNE-ja i ka marrë, do të thotë, të gjitha komunat e mundshme me përjashtim dy komuna që i morë LSDM-ja. Zgjedhje lokale, votusi Maqedonës voton nga pushtetit, nga ana e pushtetit. 55 komuna i ka VMRO-ja aktualisht, 15 i ka BDI-ja, 7 i ka LSDM-ja dhe 10 rritë pavarura. Nga të cilat, të mëdha qytete, LSDM-ja ka vetëm Strumicën, edhe Kumanovën, pra edhe Kumanovën, edhe komunën Centa, të gjithë tjera të mëdha, pa përjashtim, jam të VMRO-s, dhe Zinxhir, prej Likove, deri poshtë, kjo është shqiptar të ka BDI-ja, dhe tre katoni i ka partia Mendu Thaçi. Vetëm më lejoni do të thotë... Aktualisht edhe një aftë, qojmë. Vetëm më lejoni të përfundoj iden. Do të thotë, nuk në base jam subjektiv, por e shok do të thotë gjithat strukturë që më rrethon të përreth meje të cilët ishin me flamujt e verginës në për çdo protest, sot gjenë arsye se si janë të klesët dhe mëja në përmjet djalit tezës, vajzës dajës e kështu me rrath. Kështu që nuk mendoj se ky është dalim real përsa i përket votusi, sinomos për kryetar komune. Mendoj se lësët dhe mëja... Opinionet interesar me siguri, se me që e njove është a realin e strugës. Për strugën. Për strugën, në që kuptim? Shka parashke për strugën? Parashok do të thotë se njërin nga kandidatës shqiptarë do fitoj. A mund do dhe përfeqësus të lësë dëmës që në rundën e parë? Jo, nuk ka gjasa, në rrath parë nuk ka gjasa teorike, në rrath të dytë, sepse ngrijet ky shqetësim, do të thotë mjaft i madh se struga mund bije në tudhiqet nga Maqedonit, po duhet tjetë e qartë një diçka, struga nuk është Araçina. Asë ndo një fshat tjetër që jep vota partive Maqedonase. Mene në përqindje, do të thotë dhe... Nëse të zhveshim pak në këto dy momente, nga të qanurit BDS, doko, nuk i kështë bëhë këtë diverzion të vogël për strugët. Në regullu, në po pajtohëm, por me gjitha të nuk ka shansë në votat e strugës që të fotoj të qytetari për LSDM-n, si të mësë qytetari shqiptar, në që mund dohë në Shkup, në Qajir, ose në Kumanov. Vetëm edhe një diçkat... Nuk është prekur nga virusi i asaj që ka ndonë në Kumanov edhe në Shkup. Një element tjetër, do e përmend. Më falë, vetëm dy fjalli. E kishte për manovrimet politike që mund ndodhim, shkaku i profilit të kandidatit cili është në garë, në struk. A kemi lider partije, që shofim në basë anketave rezikon jo vetëm BDI-n, por rezikon edhe partitë tjera, pra edhe Lëvizjen Besa. Pra edhe Lëvizjen Besa ka që votues, ka edhe BDI-a. Ka 5 kandidatë. Ka 5 kandidatë. Kaloj ajo euforia, struga, Maqedonia se të bëhe strukë shqiptare. Pra, unë nuk pres e njejta euforii, pra kur
u futën valle Zjedin Sela dhe Mendutaçi në që të festonin fitor. Me leje, nuk është, nuk është rreziku jo që liderët e partive të vogla kanë ditur nga niveli qendror kalkulime politike se sa ajo euforia etnik. Unë në momentin kur do të jem në debat, unë e di sa isha përgjegjë. Unë jam sot moderator dhe e kryj obligimin të. Kalimi i liderve nga niveli qendror në nivel lokal jep një mesazh se ata meqense do të thotë, unë mendoj se edhe Zjedin Sela me këtë veprim përgatitet për opozitë. Dhe është mënyra, është mënyra e vetme do të thotë për të treguar se si menaxhon. Ma thuj se përgatitet për opozitë, kjo i bie që tërhiqet nga pushtet. Unë mendoj kështu. Nuk kam informacion, unë mendoj kështu. Partitë vogla e kanë sfidën e mbijetesës. Për sa kohë që nuk bën bashk, e patën shansën të mbajnë bashk, e patën shansën të nxjerrin Bashkimin Demokratik për Integrim në opozitë. Dhe dikush të bën mirë, është parti e madhe, parti shtet gati të shqiptarët. Edhe në opozitë do i bën të mirë, nuk e bën. Në këtë studio, në studio të tjera kemi thënë disa herë, bëhuni bashk, në komunë me zor ti bëjmë. Prandaj do të ndeshkohen dhe do ndëshkon edhe ku kanë kandiduar. Unë parashof, personalisht po parashof, që Zoti Sela rezikon të humbe aj nga kandidati BD-së mandej të sfidohet, Kasami të sfidohet në Tetov, dhe aliati ti në Kostival. Mirë, a më të dhamë një fjali për Strugën? Parashikimet të zero shanza ka se Zjedin Sela me humbë Strugën. Zero. Orë, në qeftë humbe, ne përshavim, përflasim për shkak të paraqitjes së gjithë asaj konkurrence me 5 përfaqësues, me 5 parti. Një element i cili është më i shprehur, sidomos në Struk. Çdo parti e cila koketon me Parti Maqedone në koalicion, në Struk, por edhe në gjithë Maqedoninë është e prirur të humbë. Në rundin e parë. Sepse votusi shqiptar, kur ja përcakton votusi Maqedon një kandidat, a i thot, nëse këtë e pëlqenë Maqedonët, ky nuk është i mirë për mu. Praktika ka të reguar praktika, në balotaje komplet rezultate tjera. Balotaje është diçka tjetër. Nëse flasim do thot për rundin e parë, për rundin e parë, praktika do t'i jap shembull. Provoj Partia Demokratike Shqiptare të luaj me Fiat Sanovski në Struk para 8 vjetësh. Mirë, një pyetje të fundit për debat të sondëm, se prasysë do kemi edhe një debat të hanën, dhe një analiz tjetër. Pyetja ime është, nëse çështja e emrit, mbas tyre zgjedhjeve lokale, ose ma mirë themi, çka nëse gati 70-80% përsëriten zgjedhjet lokale të herës kaluar, nuk po themi që 57 komunat i vitoj vëmëroja, por ta më rinë një 20 komuna, dhe të rritë nga 7 në përshemull 17 lese dhe mëja. Kurse BDI-a dhe Partitë Shqiptare ajtë ndahën. Ta zëmë që Besa e merë Tetovën, Alianca e merë Strugën, pastaj Qajirin ta merë Besa, ta humë BDI-a përshka kë të votës që shkon ka lesë dhe mëja. Ma thuni, pra sy se nëse kemi një votë në Macedona se të koncentruar të farë është vëmëroja, atëherë, ma thuni, si që do të ndodhë pastaj? A do të kemë kërkes për zgjedhje të reja? A do të kemë kërkes për rrëzim të koalicionit lesë dhe më BDI për asy se Alianca Shqiptare do ikë me siguri për koalicionit, dhe në qovë se emri i Macedonisë nuk ndryshohet dhe lesë të mëja nuk e manë në premtimin dhe i Bruxellit, qka realisht pritet ndodhë në vitin e arshëm Macedonisë? Gjitha parashikimet e japin për muajnë mars planifikohen zgjedhjet të parakoshme. Gjithë njën nëse Lidha Social-Demokratet Macedonisë i afrohet vëmëro dhe përmënet. Po du dalë të pyetja juaj e fundit se edhe mu duk më interesante. Në Macedoni pa vëmëro dhe përmënet nuk ndërohet të emri. Në më thonë është e pa mundun dhe është një andër e bukur që në therohet pa vëmëro dhe përmënet nuk ndërohet të emri. Për shkak për krahës të madhe që ka, për shkak se VMR-ja historikisht
që nga është partia e parë që ka kërku pavarësinë e Maqedonisë etj. Etj. Mos futemi dhe pa një bashkëpunim të lidhjes sociale, një konsenzus mes lidhjes socialdemokratëve të Maqedonisë dhe VMRO të PMN-s, pavarësisht rezultatit zgjedhor, është e pamundur. Domthonë është utopike të bisedojmë, kemi një teatr atje të disa vizitave në Athinë, në Shkup etj. Etj. Por ajo çështje nuk bëhet. Shqiptarët blanko e kanë dhënë për krajën, domethënë konsenzusit eventual të partive maqedonase, ndërsa te çështja e dytë, nëse lidha socialdemokratë e Maqedonisë është me çdo kusht është interesuar të shkohet në zgjedhje të parakoshme në muajin mart për shkak të koalicionit shumë të breshtë që e ka. E përmendi pak edhe Qashifi, Alianca për Shqiptar, duke se në analizat e tyre ata nëse do të kenë ndonjë ngritje të votës shqiptare, sipas gjitha gjasave do të rrihiqen nga qeveria dhe të koncentrohen dhe ta synojnë si duket. Tashmë e kanë një rritje Alianca shqiptare. Po flasmi te vota kur të jemi konkrete. Janë të koncentruar në disa komuna, nuk janë të sepse pa një territorin. Dhe prandaj do kisha vetë këshira numrat. Po. Rezultati i këtyre zgjedhjeve do të përcakton shumë që rrugën ai 3 mbesh me nuk është ai në koalicionin. Nuk është në koalicion 2. Po mjafton Gostivarin, them ku ka kandiduar një kandidat më gjatë. Baton. Si të nota vëllezët nga Shqipëria, se shpesh i atje. Një rador lan tjetrën, që të dihet mbajnë koalicionin. Thonë shkurt, nëse rezultati është prapi ngusht, ata se prishin. Nëse poson fiasko Partia Socialdemokrate, vendi nuk mbahet, shkon në zgjedhje. Prandaj ndihmojnë që në rondin e parë, se ç'është Maqedonia? Aksi, Kumanov, Shkup, edhe Tetovën, është 1 milion banor. Pra një dyta, e banorve të në ty. Resurset më të mëdha ekonomike janë përqendruar aty. Aty është lufta bëhet për ato. BD-ja ka interes etik të mbrojë çajrin, edhe pse nuk e ka lehtë. Është diferencë që në rundën e parë dhe zgjedhjet fundit. Dhe BD-ja merr përsi për të ndihmuar në Kumanov dhe në qytetin e Shkupit. Jo, jo, edhe në Ohër, edhe në Manastir. Po flasun këtu. Me, po jo, edhe atje ka numër të konsiderueshëm shumë të votave. Nëse VMRO-ja për të ndryshuar ose për t'u hakmar Tazam BDI-s. Mund t'i përkra edhe Aleandës Shqiptare, edhe Besën. Edhe di fjali. Pas një marveshe fare. Baton, qëfar do që të ndodhe? Me qëko përstelet? A është disiplinum, po them... është edhe natyrora, votusi, është normale. Po, është normale, po. Është natyrora në rrëtën e dytë. Kolegu e tha, pa VMRO nuk bëtë, unë po them, pa Shqiptarët, pa në varsisht se janë diskriminuar. Pa Shqiptarë, asë emër, as progres, as NATO dhe as gjë nuk kanë atë vend. Vetëm shqiptarët duhet merren vesh mes vete, një konsenzus, kaq tolerancë mes vete të kenë, edhe shumë gjëra rrin tavolinë. Ne atje realisht jemi lodh me shqiptarizmin e madh. Jo jo shqiptarizëm, jo jo me madh atje na ka deri këtu. Shqiptarizma neve na çoi në LSDM, shqiptarizma na çoi në VMRO DPMN. Shqiptarët Maqedoni po shkojnë pikërisht për kësaj shqiptarizme drejt asimilimit politik. Dhe jo, nuk shkojnë. Jo, në atë rrugën, se nuk janë pak 50.000 votat i me lidha socialdemokrate, e mira vota tjera në orientime që nuk i dim as ne atje. Është fatkeqësi që partia, partia më e madhe shqiptare që qeverisë thanë hapur e dini më mirë se unë, nga 2001 deri sot, nuk ka pas opozitë brenda llojit opozitë mirëfillt shqiptare. Kjo është fatkeqësia. Si ka mbrojtë drejtat të shqiptarëve, valla. Si mund të bëhet? E ka katandis. Unë nuk du ta banalizoj muhabetin, unë shkoj në Shkup, se ka shumë vota me hum për 10 vjeç të qeverisjes, nuk i ndodh as kujt kur e ka karshi partinë maqedonase. Ju e ndëgjova këta tha që na i kemi bë 3 universitete. Të trija universitetet janë si është më keq. Dy universitete. Jo është BDI-ja e ka në vend punë 5000 euro. Dalin publikisht i thojnë, si është e mundun që një parti që udhëheq vendin, që farë është BDI-ja, që i përfason shqiptartë, ju të votuzet vetë dhe njerëzit vetë ju kërkon pare. Me qka e ndërton... Baton, më thoi, cili është instrumenti më i mirë demokraci që e bën ndryshim, në më thoi, unë së njohë. Lideri iken kur i dalin këto probleme. Më thoi një lider në Balkanin, në përën të imorë që e kalëshu rrugë. Kjo është analist tjetër. Letë rrinë aty, pra ndaj shkojnë votus të lesë të mëja. O është të thjeshtë kje punë. Realisht, vetëm dy reshta, unë jetoj një komunë, Shkup, ku 70%
janë Maqedonas dikun 30% shqiptarë. Dhe ka mundësi edhe diskutohet, flasën rreth akademike mbrenda aty vend banimit ton, shumica janë vazhdojnë të mendojnë që është shumë më mirë të kemi kryetarin e komunës Maqedonas, për shkak të pasqyrës së komunave që janë menaxhuar nga shqiptarët. Kjo është fatkeqësi shumë e madhe. Ma thuj, edhe ka filluar tash. Se s'ka gjelbrim kjo. Ma thuj pse s'ka kanalizim, ma thuj pse s'ka rrugë, ma thuj pse s'ka shkolla, ma thuj pse. Ana jep ti kota themi, sepse nuk i zgjedhin më të mirët. Shkollat në Shkup janë zbrazëna, xhamit janë plot. Ma thuj. Pikrisht, tash këta zgjedhje çfarë do prodhojnë? Këta zgjedhje do thotë që votuesi shqiptar është në një dilemë të votojë për liderin tradicional apo për formën e re. Të liderve të cilin po e liderve lokal do thotë të cilën e imponojnë partitë opozitare. Mënyra se si do votoj votusi e kemi edhe një javë. Nuk duhet shprehim bindjet plot sepse unë personalisht pres një votim spektakular. Nëse jo në më shumë, në dy komuna nuk dua të jem subjektiv dhe të ndikoj, nuk dua të ndikoj do të thotë se nuk i takoj asnjë. Në dy komuna, në dy komuna, jo, nuk flas për Kostivarin, në dy komuna do të fitojnë kandidat outsider. Që ne nuk i llogarisim as pak. Ndërsa balotazhi do jetë shumë interesant. Dhe nuk e mban qytetari budallëkun e qenve evropian dhe budallëqet e tjera që të presish shiritin e 20. Ja, gata, të lexova mendimin. 20 herë presish. Kjo flet për Kostivarin. Shiritin e ujit. Shumë spektakël diet atje. Totalin, pa i prapiton. Maj me që këtë kam thonë, si? Do fitoj Kostivarin. Ore, unë nuk du se a do e fitoj. Ti e njëf terenin, unë e njëf. Kjo përçarje, ka që madhe dhe që në fitoren e ti të lutëm. Ti e di ku ma birë se unë e këtë. Nuk jam i bindur. Po si nuk jam i bindur, sepse është në nëqmim për inteligencën e shqiptarve. Por e fitojnë e votojnë elektorati, ore, qëfar do ma shumë? Unë mendoj se këto zgjedhja nuk janë atë shumë se cila parti, sa komuna do të fitoj, edhe pse normal që janë të rëndësishme, si numra. Me gjithë të lufta që të bëhet me disë LSM-s dhe VMR-s, është të numri i votave. Pra që të numri që do të marim partit me listat e tyre të këshiltarve. Ose që do të marim partit në raundin e parë. Kjo do tjetë rëndësishme shkaku se VMR-o dhe PMN-e tenton që të bind opinionin, si të brenë që mashtu dhe të jashtam, se LSM-ja nuk ka legitimitet të shumica e Maqedonasve që të udhëheq me shtetin. Pra e njëta temë që ishte aktuale nga viti 2006 dhe 2008, kur PDSH-ja ishte në pushtet, ndërko që ishte humbset e etnia shqiptare. Kjo dhe të jetë një tentim i VMR-os, por edhe i kryesisë saj, pra në Nikola Gruevskit, që të dëshmoj se ajo është në cilat komune mund të sfidon të mëdha turbane, si mas mëndimit tënë, mund të sfidohet partia ma e madhe shqiptare. Kjo e në por opinion e Kosovar interesant. Jo, e kisha fjallë se do të përcaktoj si shtetë, pra në rafshin shtetërorët përcaktoj Artëmarinë e Maqionisë. Nëse fitonë VMR-oja, nuk mund të pritet që qeveri stabile dhe temat shqiptare do të jenë plan dytë, pra do të kemi proceset tjera ku VMR-oja do të mobilizohë që të nëzisë zgjedhjet parakoshme. Po, zgjedhjet parakoshme do të dëshiroj edhe atë që e përbindi dhe Arbenjë, se LSM-ja ka një përsi më të seksuar se sa që ka tani e që reflektohet në parlament, pra do t'i siguron të një shumicë më qëndrushme parlamentare, bashkë me BD-in, edhe ato do t'jenë të interesuar të shkojnë në zgjedhjet parakoshme. Vazhdon të bëhet fuqishëm nga faktori ndërkombëtar dhe nga një pjesë e shqiptarëve. Janë loj, ndërkohë që atë që e përmend profesori, BD-ja, fati i BD-is, por edhe mund të them edhe mjeshtria e BD-is, është që e mbajti opozitën, apo këto iniciativa të reja të përqara. I mbajti të përqara, si më ka me mion lujnë, për kjo është fakti pa kundërshtushëm. Dresa ishte vetëm PDSH-ja e mendu thashit. A moshe dhe paftësi e partive vogla që nuk gjenë konsenzus. Do të thonë hapur. Konsenzus për qka? Më mbarë vesh me hi në një koalicion parazgjedhor dhe me mund dhe nuk e kam bërë asë njerë. Sot e 27 vitet, lutem, është fakt?
Mund ta bëjnë? Jo, shif, para ishte, nëse ju kujtohet, ishte PDSH-ja dhe RDK-ja e Rufi Osmani. Dhe përherë, ose kishtë një parti tjetër, përherë fajsohi me ndu thaci si ai shkatrusi opozitës, si ai përçarsi. Tani, në zilët e fundit, me ndu thaci, nuk ishte faktor, as përçarës, as unifikues, për prapa jo, ato iniciativat e reja nuk arritën që atë bashkohen. Dhe tani, nëse nuk bashkohen para zgjedhjeve, pra kur i bashkon programi, kur i bashkon një ideal, atë nëse bashkohen pas zgjedhjeve, bashkohen shkaku i numrave dhe interesave konkret. Edhe pikërisht edhe në këtë rast, edhe në këto zgjedhje lokale. Pra atëherë ishte ai argumenti se duhet njëherë të kalojmë proces zgjedhor, të shohim se ku jemi, se nuk kishim kështu matje të sigurta. Para do të dikë shumë para ta shohim. Tani kaluam procesin zgjedhor. Gjithë e dishin se ku janë. Prapë nuk arritën të bëjnë unifikim dhe të bëjnë koalicion, dhe të fitojnë pjesën më të madhe të komunave. Mendoj se këtu qëndron fati i BDI-s, ndërkohë që kjo konstante me leje pak lutem një ndërpyrje. Baton dy fjalë duhet të shes se kemi dhe kohë. Fatkeqësia është një gjë që se u tha për këto probleme lokale. Maqedonia është shtet shumë i centralizuar. Ai TVSH për komunat që merret nga qendra nuk e kalon as 3.5, ma erët ka qenë 2.5, me ullët e nivel të Evropës e glindore apo në rankë evropian. E kupton ti, qëfar të buhe i kretari bashkisti shkrete ma të budget? E dita... Pak pare që janë marrë, na mungojnë kapacitetet për të menagju. Projekte të propozuar në qender atje në komisionet pa fund, s'kan kapacitet, s'kemi dashur. Këpëtën këtë debati që kërkon me i folë ma gjatë. I dashur mik, pas intervizës që kam pas me Gurevskin, si së reagoj asni për partijet politike shqiptare për akuzat që i bërë. Oshte pa mundun që një lider i cili ka bashkjetuar me Ali Ahmetin dhe gjitha ato akuzat që ja bën Ali Ahmetin dhe BDI-s, nuk pati reagim. Në asni reagim publik të liderit e BDI-s. Është një... Në basën... Përdorim pak menajment politikë aty, se çdo njërin që sot do të akuzoj Gruevski, a i tek shqiptarët merë po jena pozitiv. Êshtë mod. Êshtë mod kjo, dhe për atë do të të kanë lënë thjesht 30 si trend kjo qështje, sepse djetë për pjesën më të madhe shqiptarëve, Gruevski vazhdon, është a i fajtori kujdestar, i cili për gjithë periudën nga 2006 deri në 2017 i ka pasur fajet, pa marrë parasysh se aty do të thotë kanë bërë pjesë edhe partijë shqiptare. Asë një faj nuk kam pasur atë që kanë ndodhë të shqiptarët. Ne pushtetin e kemi nda se bashku me Ali Ahmetin. Ai e ka pas menaxhimin dhe sundimin, po themone sundimin, po themi pushtetin mbi shqiptarët, kurse unë kam qenë kam Maqedonasit. Nëse kërkoni fajtor, spaku, kështu e tha, kërkojni të lideri juaj. Ka që ishte intervista e thjeshtume deri në maksimum. Mirë, besoj që me njerin për juve... Parashikimet të mbashmon të amon. Po, nuk janë parashikime, këtu janë deklarimet qytetarve. Sondaje. Po, sondaje. Parashikimet e mija janë diçka tjetër. Nëse më thirë dikur në studio, i thamë. Falim derit shumë që ishit, besoj që edhe të hanën doja kushtojmë Maqedonisë, për arsuj se e kuptuam se dhe ligji në Maqedoni të shtunën asneve, nuk në lejohet që ta kemi program, se deshëm që të shtunën ta kemi një program para ditës e djelë kur votohet, ishin kujdes qeveria Maqedonisë dhe atje që as interneti mos të ketë programin nga Kosova, s'pa ku kështu në thanë nëse dëshirojmë të organizojmë një emision të shtunën për Maqedoni. Faleminderit që ishit sa në të veni.